Ndodhemi në stadiumin Skënderbeu të Korçës. Aty ku në mesditën e sotme ishte planifikuar për të luajtur ndeshja e Kupës së Shqipërisë Skënderbeu Delvina. Megjithatë, kjo sfidë nuk është zhvilluar. Ekipi delviniot nuk është paraqitur dhe sipas rregullores të Federatës Shqiptare të Futbollit ka bërë kërkesë për mosprezencë. Kështu Skënderbeu fiton 3-0 ndeshjen e tavolinë. Skënderbeu është kualifikuar në raundin tjetër të Kupës së Shqipërisë pas britur fare në fush. Ekipi kundërshtar i Delvinës ka zgjedhur të mos paraqitet në këtë përballje, duke njoftuar Federatën Shqiptare të futbollit dhe duke bërë kështu që Skënderbeu të marrë 3 pikët në tavolinë. Duke parë edhe disnivelin mes ekipeve dhe largësinë kilometrike mes Korçës dhe Delvinës, miqtë vendosën të mos udhëtojnë në këtë transfer. Gjithsesi lojtarët Bardhëkuq kanë zbritur në fush ditën e sotme për të vijuar normalisht seancën e radhës tërvitore, duke u përgatitur për ndeshjen me Vllazninë, e cila luhet të shtunën në orën 17 në stadiumin Skënderbeu të Korçës. Korçarët kanë 12 pikë deri tani në 8 javë kampionat dhe ndaj shkodranëve do të kërkojnë një tjetër rezultat pozitiv për të rikthyer te fitoria pas humbjes 2-0 me Laçin.